kur njoftuam më një herë autoritetet për ekzistencën e kësaj shpelle dhe eshtrat e shumta brenda saj, morëm një përgjigje të ftohtë, thuajse shpërfillse. 2 ishin mendimet që shprehën fillimisht arkeologët, pjesë e institucioneve përkatëse. I pari, se eshtrat mund t'i përkisnin viktimave të ekzekutuara gjatë periudhës së komunizmit dhe më pas të fshehura në shpellë. Mendimi i tyre i dytë, i cilësonte ndoshta si eshtra të banorëve të ekzekutuar nga ushtria serbe në këto anë gjatë luftës së parë ballkanike. Me këto dy mendime, shpella cilësohi prej tyre si diçka jo fort e rëndësishme për arkeologjinë, por a ishte vërtet kështu? Në filesë banorët kundështonin mundësinë e një masakre serbe në këtë fshat gjatë luftës së parë ballkanike. Nga të parët e tyre nuk ruanin asnjë të dhënë të tillë. Dhe për më tepër, ushtria serbe nuk kishte pse i fshihte viktimat e saj në brendësitë të shpellave. Fakti që mes eshtrave nuk ruhet asnjë copës rrobash është një tjetër dëshmi se ato janë shumë më të vjetra. Por pavarësisht këtyre të dhënave, autoritetet mbetën sërish mosbesuese. Për këtë arsye, me kërkesën tonë, jo zyrtarisht, ngritëm vetë një grup arkeologësh. Ata erdhën këtu me ne dhe natyrshëm u habitën nga ky zburim. Menjëherë hodhën poshtë mundësinë që këto eshtra t'i përkisin luftës së parë ballkanike apo periudhës së komunizmit. Po atëherë, çfarë ishte kjo shpellë? Dhe kur datoni saktësisht këto eshtra? Dhe me thëmë kemi një përzierje. Në pjesën më të ngushtë të shpellës, anë nga hymë ne, që s'ka qenë hyrja, hyrja duhet këtë qenë në kraun tjetër të shkembit. Dhe në më dhe ka më rekorë në dy kratë, në më dhe ka qenë një shpelë me dy hyrje, dhe thashë në pjesën e fundore, në më dhe në dhënja hymë neve, pam që tërë skeletet ishin të rinjë, në më dhe ishin moshat vogla. Kurse këtu në pjesën ku jemi tani, shikojmë që skeletet janë në moshë më të madhe. Në fakt, jemi të gjithë befasuar nga jo që po shohim këtu, nga çfarë kemi konstatuar. Të thuash që kemi interes është shumë pak, realisht, në këtë situatë që ne po shohim në këtë zonë. Është një nga gjërat më të ralla, një nga objekte më të ralla që mund të kemi vizituar dhe mund të kemi parë. Në 25 shtator 2021, arkeologja franceze Olivia Cheronet, së bashku me arkeologun shqiptar Rudens Ruka, erdhën sërish në shpellën e ftohtë, siç e quajnë banorët, për të marrë disa kampion nga eshtrat. So I will take Do të marrë mostra të kockave, fragmente të tyre nga vende të ndryshme të shpellës dhe potencialisht nga ngjarje të ndryshme që mund të kenë ndodhur brenda saj. Do të shohim nëse mbetjet janë të njëjta dhe a kanë lidhje me një ngjarje. Pra kështu do të mund të kuptojmë se çfarë ka ndodhur.
So these bones are taken for radiocarbon dating? Këto eshtra duhet i nënshtrohen analizave me karbon. Do t'i dërgojmë në një laborator të specializuar për analizimin e eshtrave dhe përmes kësaj mund të marrim një datim se sa të vjetra janë. Për momentin kemi të bëjmë me një mister. Një marrëveshje e Institutit të Arkeologjisë bëri të mundur që ato të dërgohen për analiza të specializuara në Universitetin e Oxfordit, në Britaninë e Madhe. 4 muaj më pas, përgjigjet më rritën dhe, ashtu si që patëm dyshuar, eshtrat i përkisnin një periudhe të hershme. Nga 5 kampion që morëm herën e fundit që ishim në teren, u përzgjodh një, i cili u dërguan në laboratorin e Universitetit të Oxfordit, i cili është një nga laboratorët më prestigjioz sot për sot në kërkimin e arkeologjisë për sa i përket datimit me C14 ose izotopin 14 karbonit. Ka dhënë një rezultat i cili është i ndarë në dy hapësira kohore, në gjysmën e dytë të shekullit 3 pas Krishtit dhe në gjysmën e dytë të shekullit 4 pas Krishtit. Që do të thotë midis 250 dhe vitit 300 dhe 350-400. Si pas analizave, mundësia më e madhe statistikore, me rreth 80% saktësi, është që eshtrat i përkasin gjysmës së dytë të shekullit të 4 e deri në ato të 5, pra e thënë më thjesht, mes 1700 dhe 1600 vjet më parë. Këto rezultate hodhën poshtë dyshimet e një pjesë të autoriteteve, madje edhe të atyre që paragjykuan gjithçka duke mos u bashkëngjitur me grupin kërkues. Megjithatë, shumë pikpyetje mbeten. Ne dimë se këto eshtra datojnë mes 1700 dhe 1600 vjet më parë. Por pse gjenden brenda kësaj shpelle? Çfarë përfaqësonte për ta ky vend? Ku paske ardhë ju, si u pësara menja ju, se këtë duka ardhë, ku është një mëset? Dhe vishë të ku këtë ardhë ju. Je. Ma, asë i bëjmë menja për një se ka një të gjellë të. Ti erdhe, këtu këne nuk kanë ardhë, pak të ndvinë. E merë të zonë filoni, a më vjenë. Këtu këne dhe asë njerë. Ja, përveç ju nuk kemi po. Po, kuse në një kontrabande kanë ardhë njërë, e në futë. Vinë ilegal. Po, vishin ilegal, më vjetë, po edhe ikshin. Po, për shra kërkoshin e zdishin, zonë. Dhe vjetit thoshin më shko sa shpele keqe, humbesh, bësh, a e frikshme. Këto gjëna, nuk kemi hollë, unë se kom pravu, preventim asë kom hi mrenda, nuk di gjë, realitetin mrenda nuk kom hi. Ta di se si është, ku është, si... Pavarësi se kanë kaluar më shumë se 2 vjetë, nga zbulimi i saj, kërkimet këtu kanë munguar, askush nuk ka ardhur më në këtë vend, për të ndjekur gjurmët të ndryshme. Rezultatet me sa duket nuk e ndezën sa çdohet kureshtjen e autoriteteve. Në fakt banorët vijojnë të flasin për toponime të vjetra, të panjohura, siç është ai qytet që jepet pjesës më të sipër me të malit, ku është e vendosur shpella. Sot vendi është i mbuluar nga pyjet dhe asgjë nuk mund të dallohet në sipërfaqe. Por emërtimi mbetet. Emri sipër atij gurit nënt, Zhitet. Dikur thonë herë pa sa vite ka më vjet, e sheku që ka qenë qytet. Po, kjo në të thonë me të pa bazume më vjet, që nësë, pa në me sheku të tonë. Jo, kjo është prapë, mbrapa mësëni. Se ka kosë, ka ka këshu. Në atë kohë nuk dinim gjana, vetëm se emërtimi shpella aftoht. E kishim dëgjuar me gojdhanat e të moshuarve që ndodheshin një vend pra me kocka, por në fakt nuk ishim fut brenda që të ishim. Kishim dëgjuar se mund të kishin ardhur njerëz nga disa vendet e tjera, ose mund të ishin arratis, u kishin vdeku në këtë vend, po hollësi nuk dinim. Vetë arkeologët, pas përgjigjeve zyrtare, e konsideruan këtë zbulim si të rallë. Sigurisht, kjo nuk ka të bëjë me vjetërsinë e eshtrave, sepse të tilla
edhe shumë më të hershme janë zbuluar kudo, në fushatat arkeologjike. Ajo që e bën të ndryshëm këtë zbulim, lidhet me rrethanat, me vendin, me faktin që asnjëherë më parë nuk është zbuluar një shpellë e mbushur në këto nivele, me eshtra njerëzore, dhe nuk është diçka e kufizuar. Ende për masat e saj nuk njihen, ashtu siç nuk dihet fakti se çfarë përfaqësonte edhe vetë shpella. Hyrja në shpellë e ndalonte besytnia që kishin njerëzit. Në shpella jetonin o shpirtat e qij, o shpirtat e mira, kështu që në para nuk hynë njëri, edhe një shpellë vogël po tishte, nuk hynë. Kemi edhe sot, ne kemi edhe njerëz që e kanë akoma këtë besnik, ka edhe arkeologë që nuk hynë, nuk hynë vetëm speleologët janë ata që janë shumë, po ka shumë të tjerë që thotë unë nuk hyj. Shpellat janë konsideruar gjithmonë si faltoret më të lashta të njerëzimit. Ato përfaqësojnë një lidhje shumë të fortë me njeriu e parë. Të gjitha civilizimet më të vjetra kanë mite dhe legjenda të lidhura me to. Shpella dikund përfaqësojnë universin, dikund tjetër vendin mes të cilit njerëzit komunikonin me Zotin e nën tokës, dikund tjetër energjin, kozmosin, kalimin drejt qiellit e kështu me radhë. Po këtu, cila është simbolika që fshihet? A ka qenë ky një vend varrimi i hershëm, apo një vend depozitim eshtrash, pjesë e një rituali të kohës, e të panjohur për ne sot? Çfarë ka ndodhur vërtet me këta njerëz? Me të dhënat e mbledhura, mundet të ngrem dy hipoteza të ndryshme.